Gjithë, sa i përket edhe materiali që ishte për Euronews mbi Partisë Popullore Europiane, që deri diku kanë ngritur dhe shqetësimit për mënyrën se si po funksionon vetë politika, por edhe raporti maxhorancë-opozitë, çfarë tregon? Shiko, ajo rezolutë është dëvimi tentativave që është duke bërë Partia Demokratike për ta ndërkombëtarizuar kauzën e saj politike. Disa ditë më parë ka pasur një reagim edhe nga një tjetër bashkim i partive të djatha që është në atë rast është botror, ndërsa PPE-t janë vetëm brenda Europës, por me një peshë shumë të madhe në Shqipëri, pasi është grupimi politik më i madh në Bashkimin Evropian edhe partitë që janë anëtare të PPE-s qeverisin një pjesë shumë të madhe të gjithë Europës, duke nisur që nga Gjermania, Austria apo dhe shumë vende të tjera që ndoshta nuk vinë në këto momente. Po fokusi asaj rezolute tej qasjes apo një dëshirës Partisë Demokratike dhe vetë Zotit Berisha për ta personalizuar se PPE kishte mbajtur një qëndrim duke dënuar burgosin e tij apo dhe të tjerë drejtuesve të opozitës, më shumë kishte të bënte me shqetësimin serioz që ngrihej nga PPE për mënyrën se si funksionon, se si është klasa politike dhe gjithë situata politike në prag të zgjedhjeve, pra agresioni i madh apo ndarja e fortë mes të dyja palëve në një situatë pak muaj përpara zgjedhjeve dhe sigurisht një gjë shumë e rëndësishme, legjislacioni zgjedhor, i cili neve po shohim gjatë javëve të fundit që ka sinjale apo shenja të ndryshme nga aktor politik që mund të ndryhyet në kodin zgjedhor edhe pak javë apo pak muaj përpara se të shkojmë zgjedhje. Do të ishte fatale kjo për... Jo, nuk do të cilësoja me... Zdo përdoja fjallën fatale, po nuk do ishte, po themi, një lajmi mirë në kushtet kur ke shumë organizma ndërkomtar që merren me zgjedhjet, duke njësur që nga Komisioni Venecias apo edhe të tjerë organizma si Këshilli i Europës, që këshillojnë që ndërhyrjet e fundit në kodin zgjedhor të bëhen së paku një vit për pare se të shkohet në datë zgjedhjeve. Këtu ka shumë arsye, pavarësisht se në Shqipëri është thyer disa herë ky lloj rekomandimi apo ky lloj këshille. Te kësaj, një element tjetër që po themi mua më bëri përshtypje tek ajo rezolutë, ka të bëjë edhe me fjalinë e fundit që në rezolutë citohej që do të vazhdojnë të kenë një sy të veçantë në fatin që do të ketë partia e tyre anëtare, pra Partia Demokratike si anëtare PPE-s. Dhe ky është një element i rëndësishëm. Kjo për faktin mundohet sot Berisha? Jo, nuk ka të bëjë fare me Berishën, po ka të bëjë me qasjen që ky grupim do të ketë ndaj Partisë Demokratike në kushtet kur përgatit 3 vite, PPE pothuajse nuk e njohu fare PD-n. Pra që nga momenti kur nisi skizma e madhe brenda PD-s në 9 shtator 2021, edhe që pastoi më vonë me përplasje, sherre, një problematik shumë të madhe, PPE-ja qëndroi e baraz larguar, pra nuk mbajti as kraun e Berishës, as kraun e Bashës, më pas në asnjë lloj kraje. Dhe thjesht nuk e njohu më si anëtare me drejta të plota të Partisë Demokratike. Ky zhvillim i ri, fillimisht riantarësimi, dhe fjalia e fundit që përdoret në rezolutë, për mua, për Partinë Demokratike, por në tërësi për të djathën shqiptare është një lajm i mirë, sepse të qenurit pjesë e PPE, si një grupim i konsoliduar i konservatorve dhe i të djathëve europian, absolutisht që është një element pozitiv për Partinë Demokratike shqiptare, por ndoshta edhe për ndonjë parti tjetër të djathtë që mund të antarsohet në këtë familje. Po shumë drejtë fundit bisedës Ardit, po mbyll me ty sa i përket bisedës së fundit që kemi patur në studion e Euronews, ku më the që vazhdimi i takimit të Partisë Demokratike me diasporën është moment shumë i vonuar. Ti e pesi shkoj, e ndoj që si gazetar, ke një analizë dhe mund të bësh një krasim me atë që bën Partia Socialiste me qëse kemi nesër?